Dy shkresa të shërbimit informativ ngritën në këmb policinë e shtetit, e cila ka dyfishuar masat rreth spitalit të Burgut. Informacionet flasin për një plan arratisje nga Dritandajti, i cili është i shtruar në këtë spital. I gjithë perimetri jashtëm i spitalit të Burgut tashmë ruhet nga agjent civil, ndërsa masa shtesë ka marrë dhe drejtoria e burgjeve nëpërmjet gardianëve. Shkresat që flasin për informacione për realizimin e ndonjë plani të mundshëm arratisjeje kanë disa ditë që kanë bërritur në policinë e shtetit. Dritandajti prej 2 javësh është i shtruar në spital. Fillimisht ai u prek nga COVID-19 dhe u çua në spitalin COVID-1, por më pas u shtrua në spitalin e Burgut, ku dhe vijon të qëndroj. Gjykata e shkallës së parë dënoi me 4 burgime të përjetshme për vrasjen e 4 efektive. Ngjarje ndodhur në gusht të vitit 2009 në plazhin e Durrësit. Kalvari gjatë i seancave përfundoi në vitin 2019 në apelin e krimeve të rënda, ku Dajti shpëtoi nga burgimi për jetë duke u dënuar me 25 vite heqje lirie. Sipas vendimit të gjykatës së apelit, procesi kishte pasur disa parregullsi procedurale, me syre dhe mospasja të pandehurit, avokat mbrojtës si një e drejtë e tij. Nga ana tjetër, prokuroria ka kërkuar prishjen e vendimit të apelit në gjykatën e lartë dhe rikthimin e burgimit të përjetshëm. Tashmë, me ngritjen e gjykatës së lartë dhe funksionimin e saj, pritet që ky rekurs i prokurorisë të shqyrtohet.